që garon në garën zgjedhore, me pas rezerva me shku ose me pas një farloj friki me shku me bo fushat. One adnat nuk e di se s'ka pas qarimi madë mlaja pas këtune polemikave që ka pas mes PDK-s dhe vetë vendosis, duke akuzu njëra tjetër për inskenime të asaj gjithçka që ka ndodhë dhe me thënë në Skënderë. Por unë nuk preferoj dhe nuk shoh dhe me thënë një proces të rregullt zgjedhor nëse shohim situatet e tila. Tash besoj që zëti Shale mundet më shumë me në spjegu se qëfar saksisht si pas ti ka ndodhë dhe me thënë atë natë, por unë jam i bindun që këto pami nuk i duhen këti proces rritoral në Kosovë, ku me polici duhesh me shku edhe me bo sondaje. E me bo, faktikish me bo se... Sondaje, da që mendë këtë sondaje. Me bo, në thamë, me bo fushat. Por unë e shëtë drejt për drejt një ndërhyrje, si pas mendimit tim të kurtit në atë bazën, ku PDK-ja synon të arruaj, dhe naturisht të shkurimit pjesë fushatës, është këthy në kundërsullën për të pamunësu, dhe thëtë marën e votës. Ta shka plot deklarime, zëdishale, dhe analiza e vlerësime, e lajme, tash një mund të qunë ndështë edhe spekulime, nuk e di, por vetë vendohë se po shtrinë dërën drenicë. Kjo është arsye reagimit juaj atje? Është koincidencë e rastit sëtë 4 vjetë. Hynë në internet e gjoni, saksisht unë, kam rënu murin Mitrovicë. Atje ku koretë shumë Albini, atje ku poshtru shumë nga një grupë hajnash, rrugacish. Sëtë 4 vjetë unë e kam rënu murin Mitrovicë. Sovraniteti i shtetit, kur të regu ato, i kemi nalë punën, i kemi rënu. Ajë del banë filma dhe e korit shtetin. E korit shtetin, atje ka sovranitet, vetëm atë din ajë, ako ajë mënësi. Pësën që një skenu, këtu pëdaltash, këtu pëdaltash. Dhe pas asaj që boni atje, ajë tashu dosht pak me kriju një situatë të tilë, me kriju atë filma, dhe me shku, qka ka me shkuaj në skeneraj minisi speciale? Ku shepen gënë? Po e tërë bota e vizitonë, skenerojnë dhe dele hënë. Unë? A e thot që nuk i ka thirë njësin speciale, nuk ka shku vetë njësin speciale. Po që pëse për vinë mu për masë njësia speciale? Pa të thirë. Ka që një grumbullim i... Se përse që i të vetë një përshpili derve. Në asë një formë, asë në kësht morale, asë etike. A keni informat sakta po vetëm konstatirë? Jo, jo, e di sakt. Se kjo është palogjekshme një lider një partije me thirë njësin speciale. Ta ditën jam në Drenicën. Në ka gjahën më tërpshme se sot me shku me njësi speciale me armë gjata në skeneraj, kur nuk ka asë një problem.